Do të ndalemi tek fushata, do shkojmë me pamjet drejt për drejta në këto momente. Zëvendës Kryeministria Belinda Balluku është duke zhvilluar një takim me mjek dhe infermier rajonal të qytetit të Dibrës. Nuk e di si çdo herë që ajo shkonte nga një dhomë në tjetrën, asnjëherë nuk ishin xhama dhe kur dilnim që aty babi im thoshte të paktën bëm mbar, bëm një dhomë me xhama. Infrastruktura spitalore, ajo i mjekësisë ambulatore dhe ku do ka ndryshuar rënjësisht. Sepse ka qenë synimi ynë, ka qenë qëllim dhe ka qenë vizion i qeverisë shqiptare që ne t'i ofronim, jo vetëm qytetarve, por edhe mjekve një mjedis të denjë për të punuar. Disa prej jush janë Dibran, disa prej jush nuk janë. Ata që nuk janë tashmë punojnë një orë gjysë larg Tirana. Sepse ju jap fjalën për pak dit hapet plani i bardh, të cilin e kam inspektuar çdo dit. Dhe rrugën që sot e bëni për 2 orë, apo 2 orë pa një çerek, do t'a bëni fix 1 orë e 30 minuta. Dhe më pas, duke qënë se tuneli i vogël, ai i emergjensës është hapur tej, ne besojmë që për pak muaj, do t'hapet edhe tuneli i madh i Murizës, e kanë ngelur 300 metrat e fundit, dhe ju nga Tirana do jeni larg 1 orë e 10 minuta. Ashtu si që thënë, ashtu si që thëtojnë të gjithë ata që punojnë njashtë. Por, unë duhet ju falenderoj për diçka. Duhet ju falenderoj që pavarësisht ofertave maramëndëse që profesioni juaj ka, dhe nuk i kanë vetëm shqiptarët. Kryeministri tregonte një histori se si nga një vizitë në Veneto, apo jo, Gerta, tek kishte takuar presidentin e regionës atje, fjala parë që i kishte thënë ai ishte kemi një problem shumë të madh, gjermanët po na marrin mjekët. Dhe tha kryeministri nuk më las rraf ti ankohesh, a tha për hallin ton. Po unë dua t'ju falenderoj ju që keni vendosur të qëndronin këtë vend dhe keni besuar që ky vend mund të bëhet, sepse ky vend do bëhet shumë më mirë se është sot. Ne kemi bërë shumë punë, po padyshim kemi punë tjera për të bërë përpara, dhe siç kemi bërë për shëndetësinë, ne mundohemi për arsimin, për infrastrukturën, për bujqësinë dhe për gjithçka. Po fakti që ju besuat dhe fakti që nuk u mikluat kur për të lënë vendin për një rrogë më të lartë, tregon që ju nuk e bëni këtë punë thjesht për pagën, po e bëni se keni zemër, keni mision dhe se doni Shqipërinë. Dhe për këtë meritoni respektet maksimale. Çka o Gerta tha, unë nuk do ta përsëris. Ky është një profesion që duhet shpërblyer pasi ka lodhje, pasi ka përgjegjësi të jashtëzakonshme. Ju keni jetën e njerëzve në duart tuaj. Dhe ne gjithmonë kur nisim një reform apo një rritje pagash, gjithmonë e nisim nga mjekësia dhe madje në Këshillë të Ministrave se cili mbron sektorin e vet. Dhe kemi gjithmonë një konkurrencë, unë jo, se sektorët e mi kryesisht janë autogjenerim, pikërisht nuk duan paga nga qeveria, por ama Ogerta gjithmonë është në garë me Ministrinë e Brendshme, me Ministrinë e Arsimit, se kush do jetë sektori i parë i cili do ta marrë një rritje pagash. Dhe sigurisht fiton gjithmonë mjekësia, sepse është sektori më sensitiv, pa lënë kur pas dore policin për punën që bën, ushtrin për punën që bën, arsimi që rrit brezat e ri, por mjekësia ka qenë gjithmonë në fokusin të kryeministrit edhe të ministrës. Kështu që dhe këtë radhë ne po fillojmë nga ju. Dhe muaj maj do t'ju vimë atë lajmin e mirë të rritjes pagës, që do jetë vetëm fillimi i kësaj rritje, apo jo? Është vetëm viti i parë, pasi kjo është një reform që shtrihet në 24 muaj për të përfunduar si pas premtimit dhe si që ju kemi thënë me një rritje të konsiderueshme të pagave, si për mjekët specialisti, për infermierët, për administratën dhe për të gjithë ata që kontribuojnë këtë sektor. Unë do ndaloj pak e Dibra. Dibra është një qark i cili po lulzon. Dhe gjitha ta mjek dhe infermier që janë Dibran, besoj që e ndjenë, po dhe ju që vini dhe punoni këtu, e ndjeni dita ditës dhe Dibra ka një magji. Unë jam bez Dibre, nuk mund të them që jam dëshmitari kësaj magjie, por ata që s'kan asnjë lidhje me Dibrën, në rast se ti fillon, punon, jeton këtu, ti fillon ndihesh pjesë e kësaj krahine. Pasi është kaq e veçantë dhe është kaq magnetike, sa edhe ata që janë Dibran, dihen si Dibran. Dibra është një vënd i cili ka filluar të ketë një ekspansion ekonomik. Vetëm në 2022, në Dibër, ne kemi pasur 37.000 turist.